Trojka që përbëhet nga përfaqësuesi dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar, Komisionit Evropian dhe Bankës Qendrore Evropiane do të vizitojë Parlamentin Evropian më 27 mars për të shpjeguar programin që është imponuar në Greqi dy vjetët e fundit. Atje sipas deputetëve të Parlamentit Evropian do të bëhen pyetje serioze për të justifikuar pse këta njerëz pa nevojën për veprime të tilla. Deputetët e Parlamentit Evropian kanë vendosur të kërkojnë shpjegime të hollësishme për ecetën e kursimit të ndjekur në Greqi nga drejtuesi i ekipit Paul Thompson, nga Matias Morse dhe Klaus Muzok. Lajmin e bëri të ditur eurodeputetja socialiste Marlena Kopa, së bashku me atre antarët e trojkës alternative, treshe përbër nga Robert Goebbels, ish ministri i financave të Luksemburgut, Elisa Ferreira, ish ministre portugeze planifikimit, dhe Ivailo Kalfin, rizëvëndës kryeministër bulgar për ekonomim, të cilët ishin në Greqi për të parë nga afër situatën dhe për të përgatitur një raport që do të paraqesin për debat në Parlamentin Evropian. Kjo është hera e parë që antarët e trojkës ftohen të japin shpjegime para një komisioni të Parlamentit Evropian. Kërkesa për të pyetur trojkën në parlament u bën nga grup deputetësh socialistë evropian pasi kreu i grupit parlamentar Hannes Svoboda ju dërgoi një letër komisionerit evropian për ekonominë Olli Rehn dhe presidentit të Komisionit Evropian Jose Manuel Barroso, ku denonconte sjelljen e trojkës në Greqi si arrogante dhe kolonialiste.